Unë e lajmërova pak më herët edhe intervistën e mbrëmjes së sotme, nderuar të shikues, në fillim të këtij edicioni informativ të orës 20, në studion tonë të lajmeve, do të jemi me presidentin e Këshillit të Agrobiznesit Shqiptar, zotin Enver Ferizaj. Zoti Ferizaj, mbrëma. Mbrëma. Mbrëma, faleminderit që jeni në studion tonë. Keni qenë fakt i pranishëm edhe përmes punës tuaj në kronikat e vetëm pak ditëve më parë, por shpesh herë interesi jonë është i madh që të kuptojmë më shumë rreth punës së Këshillit të Agrobiznesit Shqiptar dhe orientimeve që ky këshill ka në raport me sfida të rëndësishme për bujqësinë shqiptare. Po le ta nisim pak nga Këshilli i Agrobiznesit Shqiptar. Si ka dalë në banë, themi, Këshilli i Agrobiznesit Shqiptar që të konsolidoj pozitat e ti dhe të bëhet një faktor shumë i rëndësishëm në këto kohë që ne jetojmë 2012-ën? Këshilli i Agrobiznesit Shqiptar aktualisht sot është organizata më e madhe në sektorin e bujqësisë. Është krijuar në vitin 2000, si rezultat i bashkimit të 23 shoqatave mbarkombëtare në fushën e bujqësisë, të agroindustrisë, blegtorisë, që përfshin të gjitha degët. Është i shtrirë në 12 qaqe të vend me antarësinë e saj të zgjedhur, është i shtrirë në 36 vendet e rrethëve, rrethet e vendit. E ka rreth 40.000 antarë, aktualisht sot të antarësuar, dhe ushtron aktivitetin e tij në tre drejtimi kryesore, është lobingu ose advokatia që kemi ndaj qeverisë, promovimin dhe nxitjen e biznesit. Advokatin ose lobingu ne organizojmë nëpërmjet të pranimit të në disa borde, për shembull në Këshillin Konsultativ të Biznesit Kashi ka një antar bordi, në Këshillin e Financës ka një antar bordi, në Këshillin Fiskal, gjithashtu kemi një antar në Komitetin e Punës, një antar bordi kemi në AKU, një antar bordi në MADA, dhe në shumë drejtime ku Këshilli, do në përfaqësuesi i Këshillit të Agrobiznesit Shqiptar, për ligjet të cilat miratohen dhe diskutohen, bën advokatinë vet duke dhëtuar zërin e të gjithë antarësisë të cilën e ka thitur dhe e ka marrë, pasi ne na vinë nga të gjithë linjat të ndryshme, na vinë dhoni mendim të prek ligjëve të cilat kalojnë pastaj në qeveri dhe në parlament. Kështu që nërmjet kësaj ne arrim të japim dhe të bëjmë advokatinë. Promovimin ne bëjmë nërmjet panajireve, kemi gazetën agrobiznesit të cilën kemi një mikopit të abonuar në shkallë, në shkallë vendi ose mund të themi që është e vetëmja gazetë në fushën e bujqësisë që aktualisht kemi ne. Sa di unë, më falni që ndërpres, më sa di unë, po përgatiteni edhe për një panajir shumë të madh në fakt. Është panajir i përvitshëm, që bëhet në këtë vit është një panajir pak më i zgjeruar sepse është Ministria e Bujqësisë, e cila është si promotorja kryesore si vjet, është Ministria e Turizmit që është bashkuar agroturizmit dhe Këshilli i Agrobiznesit Shqiptar. Do mund të jetë tre aktorët, si nëse deri dje ka qenë mbështetës e ministria, sot është iniciatore dhe organizatore në këtë panajir. Është panajir i cili parashikon të ketë rreth 200 biznese nga vendi po dhe nga rajoni. Gjithashtu është një nga panajirët që tashmë përveç Pallatit Kongresit, që është kryesisht fusha e turizmit, po ka dhe agrobiznes, kemi dalur edhe në jashtë që kemi rreth 3000 metra katrore, të cilat do të ndërtohen para presidentës, aty ku kemi më lehë nga bashkia, dhe do të jetë jashtë, ku do të jetë një, mund të themi, një përveç se promovim dhe tregtim, por është edhe një fest në rastin 100 vjetorit të shtetit të shqiptar. Për të shkuar edhe më pranë njerëzve, në fakt, që janë të interesuar gjithmonë? Kjo është edhe më kryesorja, përveç se janë, ne nuk kemi vetëm qëllimin të evidentojmë firmat e mëdha të cilat janë lider në treg, eksport, po edhe në tregun e mbrëmshëm, po qëllimi jonë të promovojmë ose të nxjerrim atë në pa ato prodhime të cilat ndoshta edhe në kushtet jo fort të biznesit të mesëm ose të firma të vogla që nuk kanë mundësi të dalin në treg, mund të dalin nëpërmjet kësaj tipi punësh. Zoti Feriza, ju e përmendët edhe pak më parë që një nga, themi, objektivat tuaj është mbështetja ndaj bizneseve të cilat operojnë në këtë sektor. Si e shikoni ju konsolidimin e këtyre bizneseve? Aktualisht mund të them që ka një trend në rritje në të gjitha drejtimet, sidomos në sektorin e bujqësisë. Mund të them që është një nga sektorët që ka rritje vjetore për çdo vit dhe nuk kanë ngadalësim, nëse sektorët e tjerë, mund të themi këto dy vjet e fundit ka falëhati ose ka rënje, sektori i bujqësisë ka pasur gjithmonë rritje. Rritja ka ardhur në të gjithë tregusit. Po pse ka ndodhur kjo veçanërisht? Kjo ka ndodhur, themun, për shumë faktorion, por mund të them një faktor është ndërgjegjësimi vetë fermerëve,
që pa prodhim nuk mund të ka tashim me punë ose mbi si themi. E dyta është një ndërgjegjësim ka dhe konsumatori, I cili është po ndjen tash nevojat e prodhimeve vendore shqiptare, paraqyje se ju shihni edhe në treg edhe nga investigimet që janë bërë nga mediat nga drejtësim konsumatorit, I cili tash është orientuar nga prodhimet vendore. Interesim ka dhe shteti që është drejta këto 5 vjet e fundit ka dhënë mbështetje me grande të pakthyeshme nga qeveria. Këto nuk them se janë mjaftueshme, mund të themi që janë 10-15-20% të nevojave që ka aktualisht bujësia, para mua janë një nxitje, natyrisht një ndihmës për bujësinë, sepse s'ka pasur këtë drejtim fare. Mund të them një kontribut të madh kanë emigracioni, I cili është rikthyer me një përvojë, me një sepse ne di që ata kanë punuar në bujësi dhe nuk kanë punuar në sektor publik. Megjithatë ju e njihni shumë mirë këtë sferë. Kush mendoni se mbetet një sfidë apo një prioritet me cilin duhet punuar më shumë për bujësinë? Bujësia nuk them që kemi arritur çdo gjë. Absolutisht. Është një nga sektorët që mund të themi që sa po ka filluar dhe sa po eksploruar në këtë sektor, por mund të themi këtë që çdo investim që është dhënë sektorit bujësisë është investim që po rikthehet. Domthonjë kjo është pozitive. Në sektor që ta rikthen vëmendjen, investimin që sa do pak që I ke dhënë dhe ta rikthen, domthonjë është sektori I cili ka gjeneron të ardhura. Këtë kuptim. Kështu që mund të them që në bujësi aktualisht ka disa mangësi për të cilat janë disa fenomen që kemi trashëguar, nuk është se kanë dalur sot dhe mund të ndreqim brenda një dite. Ishte infrastruktura, infrastruktura tash është përmirësuar dhe mund të themi që nga në mëndon pozitive se në çdo komunë ka arritur të lidhet me tregun konsumatori, por njëkohësisht edhe tregtari prodhuesi. Gjë e cila më përpara e vështirëstonte shumë. Ka ekzistuar dhe pothuajse shumë prodhime hidhishin. Dhe ato nuk mërdoshin. Nuk arrishin detje tregu, pra ne dhe të rrëshim edhe të importojshim. Kemi munges të njësi mekanike të punushme, për shumë kemi shumë pak krasi me mesatajnë e Balkanit, pa le pasaj me Evropën. Ne më dhemi 5 herë ose 7 herë më pak ne përdorim mjetë mekanike, më pak se sa mesatarja e Balkanit, pa le pasaj me Evropën që nuk krasomi. Po gjithashtu kemi pastaj edhe sistem vaditje ku 22% gjithë si përfaqës vaditet, kur ne kemi ujë të prizë, kemi ujë të refishë, nështë atë nevoja që mund kishin, po 2 ose 25% si përfaqës tokës are cilë është në ujë kjo vaditet, pëse të mësë vaditet e në masën që përgjën, në këtë drejtim ne kemi një mangësi të cilë duhet të investohet me masat që janë marrë dhe po mërën, kështë të nështë atë sektorët ma marketit. Kemi pastaj mangësi është edhe problemi tregut. Ne vërtet kemi ndërtuar, janë ndërtuar tregje nga Ministria Bujësisë dhe nga pushteti vendor me pushtetit donatorve. Janë ndërtuar tregje në çdo qarkë. Pa të janë tregje të cilat shkon prodhusi dhe është edhe tregtar edhe prodhus. Nuk e kemi zgjidhur atë problemin që shkon prodhusi dërzon prodhimin, merë kuponin ose fletën e dëftesin që një ka dërzuar prodhimin dhe këthejet pasaj shkon edhe punon. Mi, për tek ne aktualisht një gjë e tillë. Pastaj ka akoma të mëdha për shembull fragmentizimi shumë I madh I tokës, që 1.2 hektar për shembull për fermë, se kemi akoma 350 mijë fermë në 400 mijë hektar. Zoti Ferizaj, do doja një koment tuaj në lidhje me idenë e hedhur së fundit për rikthimin e kooperativave bujësore. Çfarë mendoni për këtë pikë? Aktualisht këtu e nisat, sepse derisa kemi në fragmentizim të tokës në shumë fermë, në shumë individ, për I quaj, ne I themi fermer, pa është individ, atëherë detyrimisht që lindë e nevojshme është që të grupohen këto, të bëhen në shoqëri bujësore ose termi kooperativ bujësore. Është e mundur? Është e mundur, po do mbështetje përveç se nga vetë individet, aty që ta ndjen, se du të shpjeguar, kemi një përvoj shumë të hidhur, nga e kaluara, ndoshtë edhe kjo, sepse aja përvoja që kemi jetuar se kemi punuar në sektor bujësi në atë periudhë, por aktualisht këj ligjë absolutisht nuk ka të bëj fare me ligjin që ka pasë kooperativa bujësore. Kujt I favorizon fermerët kjo idere? Aktualisht bashkimi në këto do thot që do të përdorin mekaniken, do të përdorin në një sipërfaqe më të madhe. E dyta, inputet bujësore dhe morin me qimë më të lirë, pra asyri sepse janë një grupë që mund të marin në treg. Gjithashtu tregun do të kenë matë sigur sepse është një grupë fermerës që kanë shumë prodhim dhe tregtarë që interesuar të shkoj të ngarkoj. Qoftë tregun e mreshëm, po edhe për eksport. Që që dhe në këtë drejtim, është anë pozitive.
Gjithashtu pastaj pozitive është sepse edhe me ligjin e ri për shkak që për të grandeve këta janë më përfituesit të nga ana e fondeve të qeverisë, fondeve të pushtetit vendor, sepse një individ nuk mund të marrë fonde, ndërsa një grup individësh marrin fonde sepse janë më të sigurt. Vetëm një pyetje kam këtu, zoti Ferizaj. A mund ti po themi diskriminojnë në formë fermer dhe vegjel kjo ide e re, ata që nuk duan të bëhen pjesë e këtyre kooperativave, se mund të lindë kjo pyetje? Absolutisht jo. Këto janë ato fermer që nuk mund të themi tash që të kryojmë një kooperativ bujësor në zonë malore, ku atje një hektar është këtu dhe një hektar është për shembull një kilometër larg. Absolutisht nuk mund të fillohet sot. Ato nuk them që mbas një farë periudhe mund të zgjerohen. Por këto flasim për ato zona që kanë intensitet në prodhimin bujësor, siç është për shembull zona e Divjakës, zona e Lushnjës, kemi Shkodrën, kemi Firin, pastaj kemi Sarandën që janë Korça, janë rrethe bujësore, rrethe që kanë edhe bujësi, kanë frutikulturë, por kanë edhe blegtori, nuk do të thotë që ti je vetëm te bashkimi i Tokës, mund të jesh edhe në blegtori, mund të kesh kooperativ bujësore, edhe pak ditë imta mund të kesh kooperativ bujësore, mund të kesh te bletët, mund të kesh te agroindustria, nuk është e thonë që ti je vetëm te bashkimi i Tokës, ke mund të zgjerohen të gjitha fushat e bujësisë. Por që është realizueshme. E realizueshme dhe domosdoshme. A janë gati fermerët? Fermerët janë gati sepse kanë qenë shoqëri të bashkëpunimit të reciprok, që ka qenë ligji deri tani, që kanë pas thjesht të merrni vesh për çmimin dhe për tregun. Kaq deri këtu kanë shkuar, ndërsa shpërndarjet të ardha kanë pas individuale sipas sasisë që kanë dorëzuar në treg, në mënyrë individuale ose si grup. Ndërsa kooperativa thash e ka ndryshe mos me shpjegu gjithë legjislacionin. Por duhet thash edhe jep, përveç vullnetit të tyre duhet edhe mbështetje. Ne kemi kërkuar që këto grupe që të kthehen nga shoqëritë bashkëpunëtese për në kooperativa bujësore, kanë një farë ngjallje interesi që të bashkohen dhe para kush është që shteti të japi një ndihmës në fillim me grande duke një kooperativës për shembull një shoqërisë blen një traktor, dikujt i bën një magazin, dikujt një autokombaj, dikujt për shembull një makinë seleksionimi, perime, larje të etiketimi dhe këto kanë të gjithë këto që janë ngrumulluar rreth këtij kapitali, gjithë këtij kapitali, atëherë kanë një kapital që i lidh në një farë interesi. Dhe kjo është një anë shumë pozitive për ti të rishur. Dhe këto do të jenë gjithë të përcaktuar, a kuptohet qartë, do të ndahen dividendët, po themi? Absolutisht, aty ke drejtuesit, mënyra të zgjedhurit, dividendet, financat, si kredit. Kam përshtypjen që kjo do ndikojë edhe në cilësinë e produktit. A priori të shkon mendja që do të kemi një cilësi më të mirë këtyre produkteve dhe më të kontrolluar? Po, absolutisht, në qoftë se jeni një grup dhe keni etiketë, atëherë më përgjithësi. Në qoftë se jeni një individ në treg, i pa identifikuar, mund të themi, absolutisht sa ta tregtosh ta te prodhimit nuk ma më përgjithësi, se nuk je evidentushëm. Dhe sa që i ka një nipt, sa do dhe edhe fizik ta ketë pale pasaj me të vëshë, aja është evidentifikushëm dhe ditë që këj person me këte etiket ka dërzuar të prodhimit. Asociohet direkt me... Që pëse është përse më agroindustria ka një zhvillim, për shemë mishi, qumshti, sepse dhe gjithë problemet, pëse dhe janë të evidentushëm, se dhe kanë etiketën, datën e prodhimit, s'ka dhe janë të tja tjera, pas të e mësë i shikuar. Këta majnë përgjësi për zdo mangësi që mund të këtë në prodhimit. Kjo pjesë, zoti Ferizaj, është shumë e rëndësishme, në fakt, kanë përshtypjen edhe për përafrimin në gjithë legislacionëve tjera edhe me vëndet e njashme, apo vëndet antarët bashkimit e Europian. Jep kontribut edhe në këtë pjesë, kanë përshtypjen? Absolutisht jep kontribut në këtë pjesë, sepse ne nuk themi që ne kemi kushëzim nga bashkimi e Europian, që o t'i bashkojmë njëzit, o s'ka absolutisht. Kjo është diçka që është në interesin e vetë fermerve shqiptarë, është në interesin e shtetit shqiptarë, e komunitetit të cilë ku jetojnë në zonat rurale. Se vetëm bashkimi, si që thash më sipër, është në gjendje që ne të rrisim prodhimin, por njëkohësisht të rrisim edhe tregun e mbrojtshëm, po të rrisim edhe eksportin, sepse bashkimi, pasi që thash, ka pasaj këto benefite të tjera. Doganat kanë raportuar këto kohë të fundit për një rritje për 12% të produkteve bujësore në 12% në 6 muajin e parë të këtij viti. Çfarë mund na thoni për këto shifra? Mund të them që është një shifër reale. Për vetë faktin se eksporti tash nga vitin vit ka një rritje të dukshme, rritja ka ardhur e para nga prodhimi, i cili është rritur, si që thashtë edhe më sipër, por dhe dyta nga kërkesa që ka tregu i jashtëm, si vende rajonale dhe tregu evropian, ndaj prodhimeve shqiptare. Janë cilësore, për atë nuk po them që janë të gjitha bio, sepse ne kemi rreth 6 ferma bio, por mund të them se janë produkte natyrale, sepse, si që thash, që përdoret ma pak pesticide, të cilat tashmo di që në rrëth
4-5 herë më pak përdorim plera kimike dhe përdorot ose 20% të të gjithë themë në shkadrë oblike përdorim plera organik dhe nuk përdorim fare kimikate në këtë drejtim. Kështu që të themi plus klima, naturisht që nga ka dhonë, dhe ne arrim, që është favorizuese për vendin tonë, ne arrim që të kemi prodhime naturale dhe të jenë shumë cilësore dhe shumë të kërkushme përveç nga tregu vendas, për dhe tregu ndërkombëtar. Mund të them që sa prodhim ka, aq është ngjajnë të eksportojmë. Po pozitive është se ne kemi shtrirë dhe gamën e, do më në shtetit e kemi shtrirë dhe shtetit të cilat tashi qose deri para 4-5 vjetë ose 3 vjetë mund të eksportojmë në vendet të Kosova, ose Shëmalizi. Tashi ne kemi arrit në vendet e bashkimit evropian të shkojmë edhe në Gjermani, të shkojmë në Hungari, po të qojmë edhe në Angli, po të qojmë edhe në shtetë bashkuat Amerikës Vajullirë, për shumë dhe e bimë medicinalit e tjera. Por njëkosisht pasaj të qojmë dhe në Lituani, të cilat ne kemi eksportuar dhe prodhimet të dyta. Janë produkte në fakt shumë specifike të Shqipërisë dhe që vendet tjera kanë minuse. Absolutisht janë të kërkushme. Dhe për këtë mënyrë mbas duhet të shfrytëzojmë në maksimum. Kështu që ashtu sikurse po shfrytëzohen, kam përshtypjen. Aktualisht po shfrytëzohen, kërkohet më tepër vëmendje të drejtim, sidomos te marketingu. Për arsye se që gjithmonë ajo një nyje kryesore për eksport. Pastaj duhet patur parasysh tek unë gjithmonë më shoj asaj që në ky grup fermerësh duhet ketë etiketën e vet, duhet ketë datën e prodhimit, duhet ketë historikun e këtij prodhimi, po që nga fillimi kur ka filluar, që nga fara ku është marrë dhe ku është mbjellur, do të jesh i besueshëm për tregun evropian, sepse ata kërkojnë në mënyrë shumë të rëndësishme kërkojnë certifikimin ndaj këtyre prodhimeve. Po edhe ujti çfarë ujti ke përdorur në vaditje e tjera etj. Po tregu vendas a furnizohet mjaftueshëm me produkte bujqësore të prodhuara këtu? Aktualisht po të investigosh, po të dalish në gjithë tregjet e vend, tash janë, kemi prodhime të gjithë vendore, do nuk mungojnë asnjë lloj prodhim. Kemi prodhime të bollshme, tregu është i mirë furnizuar. Mund të themi bile kemi nga te ngopje e tregjeve të cilat aktualisht ndodhen e kemi dhe jashtë tregjeve në rrugë, për të cilat tashmë nuk është e mirë trajtimi në gjendje të tillë, po siç u thash mungon ato pikat e grumbullimit që akoma në vendin tonë nuk janë, që duhet të vendosen. Ne mendojmë që ky plotësim i tregut do të jetë deri nga mesi ose fundi i shtatorit, që do të i ngopur. Pastaj janë prodhimet e dyta, kështu që ato tash ka filluar, si themi, përgatitja për mbjelljet e dyta, për të cilat pra si lakra e tjera tjera, spinaci, pastaj pranverohet qepa një me tjera, kështu që themi se është një tregus shumë pozitiv që ne këto prodhime i kemi të bollshme në treg. Për të argumentuar këte, mund themi që se mund të kesh eksport, po ke tregun, ke edhe import, pastaj edhe tregun e lemangut, po ne desa kemi të pris në tregjet, pa naturisht që edhe eksporti pastaj është ajo që tregon se ka qenë prodhime mbi atë. Pozitive është fakti se është ruitur balancën mes kërkesës dhe ofertës, mes tregut edhe prodhuesit. Kjo është diçka pozitive, sepse çmimi është ruitur edhe për konsumatorin, që a kemi vere nuk është një çmim i lartë, por është një çmim mesatar, por njëkohësisht edhe për prodhuesin, ky çmim e ka nxitur që ai të prodhoj edhe të ketë pastaj plan edhe për vitin tjetër. Dje në studion tonë të lajmëve, kemi biseduar dhe me drejtoreshën e statit, zonjën Nesnurja, po na tregonte për një projekt që lidhet me regjistrimin e gjithë fermave në rang vendi. Një koment juaj do ishte i rëndësishëm për shfrytëzimin që ka në pikat ndryshme të Shqipërisë të tokave bujqësore. Sa shfrytëzohen ato dhe a ju merret më e mira e tyre, apo ka ende vend për përmirësim? Absolutisht ka vend për përmirësim, por mund të themi që shifra e dhënë, ne gjithmonë e kemi kundërshtuar shifra e dhënë rreth 110.000 hektarë, tashmë ajo nuk qëndron, pasi fermerët ato toka të refuzuara në letër që i kanë, përveç nga fakti sepse nuk kishin infrastrukturë, e dyta ishin larg qendrave të banimit, sepse ishin toka të hapura të reja tjera si ke parasysh në ato periudhë. Tash janë rikthyer dhe ju kanë bashkangjitur programit të qeverisë për arroret, për të cilat të toka mund të shfrytëzohen shumë mirë me arrore, si lajthi, gështenja, shega. Kështu që në këtë drejtim them që është duke ikur pozitivisht, duke zënë tokën. Nuk them që nuk ka tokë të cilat janë të lira, por mund them që edhe
nuk mund të ketë tokë të keqe aktualisht bujqësore në qovë se aja tokë arrin të shfrytëzose. Gjdo tokë është e mirë në qovë se e punon edhe në qovë se e mbjellë. Në qovë se kultivon. Në qovë se kultivon. Në të ishu që në këtë detim, në këtë detim themë se është duke o punuar mirë. Përsa i përket instatit për regjistrimin e pasuris bujqësore inventarës, edhe në bujqësore të gjithë detim, ne kemi pasi një komunikim, në kanë kërkuar mendim se qarë mendim mund t'japë të këshillë e agrobizit shqiptarë, ne kemi sugjeruar dhe absolutisht... Jo mund t'keni dhe ekspertë të tuaj në zonë... Absolutisht, ne kemi sugjeruar që të drejtojnë nga ekspertë bujqësis, agronomë, zootekniqë, veterinarë, që njojnë, sepse nga shifrat, nga vetë raportit që kemi parë, që i cili do të mbushët, ajo është mjaftë raport shkencorë, mu them, teknikë, nuk mu them se është një raport i përgatitur një faqe, mund t'a mbushë kushdo. Ka terma bujësore, terma teknike, të cilat duhet jetë një specialist që të arritë, t'ja shpjegoj fermerit, sepse gabime pasaj ato kryojnë dame në ekonomi. Dhe ne kemi sugjeruar dhe në është këthyër për gjithë këtë bashkëpunimi, që ne do bashkëpunojmë, por neve e kemi marrë dhe prasysh këte, sepse dhe orientimi i instatër që të tërhiqen specialistët në këtë drejtim në matë mirë, dhe gjithë specialistë natërish që kanë arsimin për katës bujësorë. Zotë Ferizaj, ta rikëthim dhe një vëmëndin të këfermerët, pasë si tuash ata janë e burimi bazë i gjithë shkaje. A gjeni ju, a besoni se ata janë aktiv mjaftushëm për të quar dhe në fund projekte të tyra, apo për të njësur dhe projekte të tëra, si shikoni interesimin e fermerëve? Ne shikojmë që ka një interesim real të fermerëve. Po. Ne nuk themi që të gjithë janë përfshirë hajdo burë, sepse ne imi në gjeneta të zhvillojmë të gjithë sektorë bujqësinë, sepse ne kemi ferma që janë në zona rurale që janë shumë të thella, që akoma nuk ka rritë me infrastrukturën, por edhe janë monokulturë. Mu themi që për nga zona që është, a është në monokulturë, dhe nuk është në shumë kultura. Dhe është orientuar nga baktit e imte e tje që më stiman me zona. Që në këtë drejtim themi se ka një nëziti ose ka një vedije nga anë e fermerëve. Ne themi kjo ka ardhur nga vetë fakti sepse prodhimet bujësore para 7-8 vjetë, mund t'i marrë sepse është bërë debat në atë periullë, kanë qenë hedhur në tokë ose baktive mund t'u hizhin për vetë fakti që ishin qmime shumë të ullëta. O ishin qmime sepse konkurënshin prodhimet e tregjeve rajonale sepse ishin tregu hapur, kontrabanda e tjera tjera probleme. Në këtë drejtim, fermeri nuk ishte interes që të fuste përveç pazës materiale dhe punë e gjallë dhe pasaj ku të vinde punat ishte me humbje. Paktën të mete bazën materiale nuk arrindit të përfiton dhe ose të mete. Duke qenë që pat një rritin këtë drejtim, u blokua kontrabanda, u blokua në dëgonë që mund të themi që shumë mirë e monitoruar. Dhe me vendosjen nga Ministria Financave dhe Ministria Bujqësis të referencave të disa prodhimeve dhe në kohë të cilët konkurojnë prodhimet shqiptare, kjo është për të mërojt prodhimet shqiptare, atëhere filloj zgjimi i fermerve dhe filloj prodhimi që aktualisht sot që kemi këtë prodhime, që është në tregje, ose që kemi shumë fishim të rritjes prodhimit. Mund themi që për 5-6 vjetë, jo vetëm që është rritur në gjithdo vit, për mund themi që është 2.5-3 herë është rritë prodhimi ma tepër, po të marrë në mënyrë të përgjithshme. Ka tregus që ne përnuem me kapacitet për shamorin prodhimin e vezës. Nga instalimet, kapacitetet prodhuse që kemi ne, ne aktualisht sot i vemi shfrytëzim 5-60% sepse kemi bi prodhim në qovë se i vend gjithë të kapacitetet dhe jenë shumë moderne në faktë Shqipëri, të gjithë fermat, dhe kemi bi prodhim që eksportojmë, po natërish që nuk eksportojmë dhe pas taj. Bjeqëm i vjetë, sepse ka shumë në trejë. Nuk e disa i drejtë jam e këtë konstatim, por që e kam konstatuar në faktet dhe nga raportet e gazetarve ta në përrethe, që një nga problemet që kam fermerët është problem, po e quen, po një lojë shqetsimi, arritja e quarje së produkteve të tyre drejtë zonave të mëdha të tregtimit. Në disa rasta ta kërkojnë që tjetë me konsoliduar, apo të ketë një lojë bashkëpunimi më të madhë, ata mund t'jenë prodhues, apo mund kujdesen për produktet saktuar, por nuk mund t'aqojnë do drejtë këture pikave të nda tregtimet. Si e shikoni të situatë? Po, zdisa më kuptut kur thash fillim që du të pikat e grumullimit. Po. Kur thash pikat e grumullimit, nuk mund t'jenë pika shtetërore. Absolutisht nuk, unë e preashtoj ati që shtetit ketë të futët të shteti sa ma largë, tregut aqë ma mirë është në të ditim. Dhe kjo është për të përshnetu, sepse shteti nuk ka një të fort të tregu në mënyqë që të prishë i balansat në tregë. Kjo është shumë pozitivë dhe kjo nështë ta ka bo që edhe të keqë zhvillim
industria teknik ose bujësia. Kështu që unë jam për këto pika dhe për kjo ka qenë nështa problemi më kryesor që ne kemi ngritur që këto pika grumullimit të jenë, për këto pika grumullimi bon nga vet individi, nga vet biznes ose grup biznesmenësh, për të cilat grumullojnë produktet dhe pastaj i orientojnë në tregun e mbrëmshëm, pastaj edhe në tregun e jashtëm. Ky shqetësim qëndron, edhe aktualisht e kanë këto, por them tashi me infrastrukturën, me zhvillimin e infrastrukturës, që është për të përshëndetur, që ka shkuar tashi në të gjitha komunat, themi që edhe vet biznesi do zgjohet dhe do shkojë drejt këtij drejtimi, dhe ta luajë këtë rol i cili është më në fakt për sa i përket prodhimit bujqësor për fermerët. Po për cilësin, si shikoni cilësin, zotë Ferizaj, dhe kjo është një temë gjithmonë diskutime, është cilësin e produkteve në vend, krahasuar me ato, po themi, të vendeve të rajonit, po dhe të vendeve të bashkimit evropian. Është drejt shqetësimi, ky shqetësim vjen edhe nga vetë, edhe nga konsumatorët, po sidomos edhe nga tregtarët, vendas, po dhe të eksportit. Ne kemi bo një ballafaqim në uzinën Dinamo, pa përmendur disa tregtarë të një qarku, kishin shqetësim për evadimin e prodhimeve, sepse hynte nga importi, dhe ne organizume misin e bujësis, Këshilla Gobizet Shqiptar, Drejtoria e Tregjeve në Tiran, organizume një balafaqim mes prodhuzve dhe tregtarve, për të parë se ku kishte mbetur, ose ku ishte shkputur halka, të qmimi, të mbushja tregut e tjera, në mënyrë që të kontribuishim në evadimin e këtyre prodhimeve. Dhe na doli rezultati, na doli, sepse vetë fermerët, kur dërzëshin prodhimit, dërshin pas seleksionuar, duke futur në thas, duke futur pas seleksionuar. Dhe balafaqim para tyre, morëm një thes të importit nga një shtetë që këse mori tektar, morëm dhe një thes të x fermeri dhe i zbrazëm për para. Dole se 20-30% të kythesi tektarit të mbrenshëm, i produsit të mbrenshëm, ishte jashtë standartit. Ndërsa atje nuk mund të gjej një kokrë jashtë standartit. Dhe ky debat vleti, që të shifshin vetën prodhusit, sepse e konsumatori, të tregtari, kur ta merë, a i tashi ka filluar të përzgjidhi vetë male, nuk ka më me jepja mushja qesën e ndërzoja. Po shkon, merë qesën e mbush ato, dhe ato që ngelën është kryuar, dhe është një tradit shumë e mirë, sepse kjo është ajo si themin e duke e morë vetë konsumatori, e seleksionon prodhusin, e seleksionon tregtarin, dhe këtu pas e fillon ajo ndërgjithësimi i tyre. Dhe pjesa që mbetet i ngelte tregtarit. Dhe në këtë aspekt pas ta ishte shkputur kjo halka, si i themin, e bashkëpunimit. Kështu që kjo u ndreq, dhe va them që kjo qëndron, por qëndron dhe në eksport në ka ndodhur një gjatë tillë. Do të rri prezent që të arri të ngarkoj, sepse nuk e ka atë ndërgjithësimin që kjo prodhim, i cili ti ke arritur, ta e ke dërguar, do të kapi dikush në dorë, po ajo është konsumatori, i cili do të vlerësoj, qoftë nga forma, nga masia, nga cilësia, nga të gjitha. Dhe pastaj ai nuk do të vitin që vjen pastaj të tërheqë prodhimet tuaja dhe ti pastaj shkon drejt falimentimit. Megjithatë, kush janë disa nga produktet apo prodhimet me të cilat ne në vend mund të mburremi, të themi, sa i takon cilësisë dhe sasisë së tyre? Aktualisht tash të gjithë prodhimet janë cilësore, ne nuk fatkesisht nuk kemi ndonjë prodhim që të jetë si themi për shembull kivi shqiptar, tas po shohim siç e kanë disa shtete, dikush bananën, dikush kivin, dikush nuk e kemi, por ne mburrimi me perimet, të cilat janë shumë natyrale, siç u thash edhe herë. Tash i kemi filluar të eksportojmë edhe fruta vitin e kaluar, që ne kemi qenë gjithmonë deficitar në drejtim të frutave, kemi arritur të dalim në eksport, të cilat janë edhe ato cilësore. Kemi pastaj produkte të mira, kemi shumë prodhimin e vezve, prodhimin e mishit të imët, që ne kemi, ju zi sajnë indjeni, që ne kemi bakti të imët, asa ka 4 vendet Balkanë, ne ka vetë në Shqipëria, dhe 3.5 milion total ne kemi bakti të imët, kështu që edhe mishi i shqiptar është një mishë shumë i kërkushëm të tregë, dhe kemi pasur disa kërkesa nga shtetë arabe, nga shtetet e perëndimore që kërkojnë që ne të ndërhyjmë që të eksportojmë në këtë drejtim. Pastaj prodhimet blegtarale, natyrisht janë prodhime shumë cilësore, me ato të metat e tyre që higjiena e tjera që duhet të kenë në vetjake fermerët në prodhimin vetjak që kanë për fermat shtëpijake që kanë probleme natyrisht, por janë disa prodhime të cilat kemi shumë cilësinë të drejtim.
Doja një koment tuaj në lidhje me punën që po bëhet nga ana e Këshillit të Agrobiznesit Shqiptar dhe bashkëpunimit që ka aktualisht me ministrinë me të cilat ju keni më shumë lidhje. Themi me ministrinë e bujqësisë, sigurisht lidhjet nuk janë të prera, po ministria e bujqësisë besoj është dikasteri me të cilin ju bashkëpunoni më shumë. Si janë këto marrëdhënie? Marrëdhëniet aktualisht janë të mira. Partneriteti është një partneri bashkëpunimi. Ne marrim informacion nga ministria e bujqësisë të bollshme, të nevojshme, për të cilat ne kemi nevoj për të informuar. Në anën tjetër dhe ministria... Absolutisht, ministria bujqësisë merë shqetsimet tona, vetë përveç drejtorat e drejtorive rajonale që bashkëpunojmë, nga këshillat rajonale, por dhe drejtorit e ministrisë bujqësisë, por dhe ministri bujqësisë merë shqetsimet tona. Dhe në këtë detim është një bashkëpunim të jeti mirë. Mund themi që një bashkëpunim që ka dhënë edhe pozitivitetin në drejtim të bujqësisë edhe të Këshillit Agrobiznesit Shqiptar në dimensionin tonë për ato shqetësime të cilat kanë qenë nga fermerët dhe i kanë përcjellë shoqatat, ndoshta më shumë direkt tek ne, duke qenë më afër, pastaj edhe nëpërmjet nesh pas sa ka marrë ministria e bujqësisë, të cilën i ka zgjidhur, edhe ose vazhdon të zinjë të drejtim. Bashkëpunim të mirë kemi me Ministrinë e Punës dhe Çështjeve Sociale, ku ne thash kemi një antar komiteti dhe bashkëpunojnë në mënyrën me ILON, sidomos në drejtim të trajnimit të fermerve, por njëkohësisht pastaj të studimeve të cilat ne kemi arritur të bëjmë një studim barrierat dhe pengesat që ka fermeri jonë. Për shembull, është një studim të cilën ne kemi e përfunduar me ILON dhe Ministrinë e Punës, që tashmë kemi shpërndarë në të gjitha qaqet, po dhe të gjithë ministrit kanë marrë nga një kopje që ka aty direkt se çfarë kanë thonë fermerët në intervistat të cilët kanë për problemet e bujqësisë, problemet e legislacionit, të doganave, tatimeve, të tokës, të këto gjithë problemet që kanë të ndërtime pa leje, që zonja tokës, etj. Jemi thuaj se nuk është e fundit, zotit Ferizaj, me gjitha të një nga, me qenë se njihni shumë mirë çështjet e bujqësisë, kush do të ishte një nga pikat ku do duhej që të punoje më shumë? Një, le ta quaj një prioritet ku duhet pasur pak më shumë vëmendje? Pak më shumë vëmendje, momentalisht, mendimi im është tek vaditja, parasysh se po investohet, si në frutikulturë, me grande, po investohet nga fermerët, po investohet në toka. Por pa vaditje, natyrisht që bima së mund bësh asi gjo. Në këtë ditim duhet investohet. Unë jem që investimet të jetë bashkohor, dhe mësit më investime me kanale vaditës, sepse atë primitivitet mund t'i këthemi kalojnë. Në nuk të bëjmë më investime, po të bëjmë investime vaditje nën toksore, jo me kanale, sepse ka humbje, ka prishit, ka afatgjata, ta ketë gjdo fermer, ta ketë në kryet parceles, ta ketë tubin, për të cili dali ujti me presion dhe të filloj i vaditin, në këtë drejtim, jam për shtimin e mekanizimit, që është domosdoshëm aktualisht për bujqësinë, sepse ne jemi thash shumë rapa, pa i dalë shifrat për mend, jam për të tregjet për të cilat duhet të investohet në këtë drejtim, por duhet të investohet edhe në grande ndaj fermerëve që sipas premtimit që na ka bërë kryeministri, që kur të mbaroj infrastruktura që është tash indirekt, shërben dhe është domosdoshme infrastruktura pastaj ke funit, ne do të fishoj grande për drejtim për bujqësinë. Më kujtuat kryeministrin dhe meqense kryeministri një nga projektet madhore ka, me sa unë di dhe me sa ka publikuar dhe në media ato të arrorve, çfarë mund të themi për këtë iniciativë ambicioze në fakt? Kjo është një iniciativë si ajo ullive, që tashmë si dhe arrore është një iniciativë shumë ambicioze. Është një iniciativë që mund të themi me kam në tokë, për vetë faktin se antioksidantëve në sepse toka ekziston, fermieri ekziston, por vetëm duhet vullnet dhe duhet mbështetje që këto të realizohen. Është marrë përsipër nga qeveria sigurimi fidanave, që është diçka shumë pozitive në këtë drejtim, po punohet si me arrorë, si me gështenje, si me këto lajthijat, po punohet për shegën e tjera, që këto vinë të këto të grupi arroreve, po punohet të detim për fidanat dhe këtë realizohet. Me ullim mund të themi që ka shkuar rreth 11 milion, 12 milion raj dhe më tani. 12 milion? 12 milion raj ka shku dhe i tani. Dhe nga këto po thujas rreth 7 milion, 8 milion. Kush janë zonat më, themi që kanë zënë sësi më të madhe? Zonat më të madhe kanë zënë zona Firit, zona Beratit, zona Elbasanit, që janë zonat më të zona Sarandës, periurën më tonë pjesë, por po thujas e kjo zonë ka zonë, kemi Krujën, kemi Tiranë,
në gjithë të zona, por ne është tri delë malësit madhe të Shkodrës, është tri ullidi. Zotë Ferizaj, falenderit që ishit mbrëmën e sot me në ABC News. Falenderit. Ndëruar dhe shikues, kemi qënë me zotin Enver Ferizaj, i cilë është dhe presidenti i Këshillit Agrobiznesit Shqiptar, kemi folur për çështje të rëndësishme. Falenderit që në ndoqët, do të rishihemi pas pak.